Drejtuesi mjetit rrëfen tmerrin që ka përjetuar pasi i ka rënë shkëmbi mbi makinë. Një shkëmb është shembur dhe një masiv shkëmbor ka rënë mbi një makinë në fshatin Golik të Pogradecit, duke zënë poshtë 3 persona. Ndërkohë, burimet e policisë së Korçës kanë konfirmuar se nga aksidenti janë shënuar vetëm dëme materiale fatmirësisht. Ndërkohë ka folur vetë drejtuesi mjetit, Gjenis Kaprit, i cili ka rrëfyer detaje nga ngjarja, dhe ai ka treguar se ishte bashkë me 2 shokë të tjerë në mjet, kur po përpiqeshin të kalonin rrugën për t'u shkëmbyer me një mjet tjetër. Kur kam hapur krahun, një shkëmb i madh u shkëput dhe më goditi në pjesën ansore të makinës. 2 shokët e mi, të cilët ndodheshin në krahun e pasagjerit, morën disa dëmtime të lehta, është shprehur ai. Sipas tij, shkak janë bërë punimet në rrugë, pasi firma nuk ka vendosur asnjë masë sigurie. Rënja e shkëmbinjve është e përsëritur në gjithë gjatësinë e rrugës. Mund të kishte ndodhur një tragjedi. Fatmirësisht ne shpëtuam. E kemi ngritur shumë herë shqetësimin për firmën përkatëse, por askush nuk na ka dëgjuar deri më tani. Ka ky incident ka patur vetëm dëme materiale, fatmirësisht.